Kalendari miratuar nga Këshilli Bashkisë Shkodër për aktivitetet kulturore të vitit 2014 përfshin një gamë të madhe aktivitetesh të cilat do jenë prezente në çdo muaj të këtij viti. Aktivitetet e përvitshme, pra ato që tashmë janë kthyer në traditë si karnavalet, konkursi Pjetër Gaci, Dita e Luleve, ndërmendja e të tjerë, zënë pjesën kryesore, por do të ketë edhe risi. Në muajin mars aktiviteti kryesor ka më kanë ditët e para të muajit mars, që është 1 deri me 4 mars, karnavalet e Shkodrës. Pastaj me datën 8 mars do të bëjmë një koncert prapë në teatër Migjeni, një koncert të veçantë me një formacion që është vetëm me gra instrumentiste. Në muajin prill është aktiviteti kryesor ka më kanë konkursi Pjetër Gaci, që organizohet nga Qendra Kulturore. Në prill do të kenë edhe dy çfaqje në teatrin Migjeni, një komedi Martesë me Internet dhe një çfaqje tjetër Eldorado. Me 6 maj është dita e luleve, kthyve tashmë në traditë për qytetin e Shkodrës, ku do të ketë një larmi aktivitetesh, panaire. Të gjithë këto festa shoqënohen edhe me panaire. Në qershor pastaj është festivali mbrëmjetëror i fëmijëve dhe njëkohësisht do të jetë edhe festivali muzikës moderne, siç ka kanë edhe vjet. Ashtu edhe me 21 qershor dita botërore e muzikës, si vjet do të ketë një risi, sepse do të jenë atë në tratativa me sjellë këto forumin i cili të grupeve korale, forumin balkanik të grupeve korale. Muaji tetor ka aktivitetin për festën e Nën Terezës, nëntori pastaj dihet është muaji i festave, është edhe 70 vjetori i çlirimit, ka me kanë i përfshin me një gamë të gjerve përmetarisht të institucioneve të varsis. Pastaj në vjetor është aktiviteti më rëndësishem që i bënë bashkia, që është koncerti në Nërmendje, i cili do të bëhet në fund të muajit dhjetor dhe krejt java e festave të dhjetorit që do të fillojë nga data 23 deri me datën 31 do të jenë aktivitete të organizuara jashtë. Koncerti instrumental Classic Sounds, vetëm me gra instrumentistë, është një nga aktivitetet e reja që do të zhvillohet në datën 8 mars, i cili pritet të kthehet në një traditë për të përkujtuar kështu ditën e gruas. Aktivitete të shumta janë projektuar për këtë vit nga ana e zyres së kulturës pranë Bashkisë Shkodër, në bashkëpunim me institucionet e tjera kulturore të ndërvarura, si teatri, galeria arteve, biblioteka e të tjerë.